Përshëndetje, miq. Sot është një video në lidhje me temën përse u ndjesha e vetmuar dhe pa fat. Dhe çfarë unë bëra që arrita të largoj jo vetëm vetmin, edhe pse jetoj vetëm, por edhe të kuptoj që jeta qënë ka, me të vërtet, me shumë fat. Dhe para se të filloj të shpjegoj në vazhdim, të kuptoni që është një bukuri të pranoni që ju që të jetë që jeni duke ndjeku këtë video, nuk jeni pa qëllim, mësoni se jeni të bekuar, mësoni se jeni pionerë të ndryshimit, të revolucionit, të ndërgjegjësimit të lartë kolektiv, ku ju jeni pjesë e këti ndërgjegjësim, pra dhe të bijes të uaj të rritjes, për të që të kupton që ne do të hapim zemra. Është e vërtet që që rjetë në filim ne kemi probleme, dhe duke mos e kuptuar se qëfar për ndotë me në, është që ne jemi të shqetsuar dhe me të drejtë. Por, ajo që ju do të kuptoni tani është që kushdo që e ndje këtë video, që ofshin ju që jeni, që keni kohë që vazhdoni, pra në rritjen tuaj, në dëgjimin, për të kuptuar se qëfar për ndotë me ju, për të qartësuar, po ndërko edhe për stabilitetin tuaj, pra bëni stabil në këtë jetë, në këtë botë, ndërko është që ky revolucion për të cilët ju jeni, ju që e shifni të jeni pioner, po ndërko dhe ju që jeni në filim, nuk jeni pa qëllim këtu, gjithka bëhe që hap pas hapi ne do të arrim, jo vetëm të largojmë vetmin, sepse vetmia ndjehet në këtë botë moderne ku ne jetojmë dhe jemi që të gjithë të ngutur, të ngutur, të ngutur, nuk është gjithë tjetër, vetë se ne e ndjenë dejten, pa e kuptuar, që duke u varu nga rrethanat e jashme, është që kjo është që ne na sjell në mënyrë të pa e kuptuar fatkeqësi të vazhdueshme. Pra ju e keni dëgjuar apo e dini që nga njerëzit për rreth, nga familje tuaj apo nga kushdo, apo edhe vetë nga vendi ku jeton që dikush pra erë ka rritje, erë ka zbritje, qoftë zemi, kompani që falimenton ose një dyqan ose një person që e ndjen të vetit të shëndetshëm dhe bum doli me një sëmundje të tjera. Pra gjithçka të kësaj natyre krijojnë atë që ne i kemi këto probleme, pra vështirësi, qoftë humbja e një të dashuri, qoftë humbja e punës, qoftë shëndeti juaj e të gjitha. Që të gjitha këto ne na sjellin pa e kuptuar vinë si rezultat i kësaj jete moderne, për të cilën është ngutje, ngutje, bum këtu e bum atje, a thua ne jemi robot, prandaj ajo që kërkohet tani dhe që unë jam duke shpjeguar me ju, është që ka edhe një mënyrë tjetër, nëse ju kërkoni të ndryshoni, ju do të ndryshoni, unë nuk ju ndryshoj ju, por në qofë se ju ndjeni vetmuar, në qofë se ju ndjeni që nuk keni fat, në qofë se ju ndjeni që nuk arrini ato që keni dëshira, të kuptoni që para se të hy në zhvillimin e 9 zakoneve që ne duhet të ndryshojmë dhe që janë thelbësore për të arritur, për të larguar vetmin, për të larguar atë që ne jemi pa fat, dhe për të arritur në veten tonë, në atë që me të vërtet ne kemi lindur për të jetuar me një qëllim, dhe qëllimi është ta jetojmë jetën dhe jo ta mbijetojmë, sepse shumë nga pare të dia e din që kur vjen një mosh që e zëm 25 vjetë që e lartë, është mosha e që u rritëm edhe tani po presim pleqërin edhe këto gjëra do t'i kalojmë me ilaçe e të tash. Dhe fakti është që ne, kjo nuk është e vërtet, nëse ju kërkoni të ndryshoni,
është e vërtet që mund të keni sëmundje të rënda, është e vërtet që mund të keni nevojë për ilaçe, sepse edhe mjekësia ka bërë diçka që ndihmon, por nuk janë vetëm ilaçet ato që do ju shërojnë ju, në qoftë se ju nuk vazhdoni të ndiqni këto nën zakone për të ndryshuar me qëllim që të arrini në mirëqenien tuaj, për të arritur për të realizuar dëshirat tuaja dhe për të larguar vetmin, sepse në moshë madhore shumica kujtojnë që okay, është mosha edhe tani do të pra ndihemi vetmuar, sepse vetmimi ka të bëjë me këtë që njerëzit në të vërtetë duke qenë të ngutur, pum shko këtu, emteta se secili ka jetën e vetë, por jo të programuar për sa kohë ne do të jemi të varur nga rrethana për të cilat, sidomos nga bota e jashme, kjo ngutja, pa e kuptuar, do të nga sjeli vështirësi në jetë. Por tani është koha që jeni ju që zgjidhni atë që ju shërben ju dhe ju bën ju sjell ju fat dhe mirësi. Por si do të arrini këtë, kjo energji e mrekullueshme që ka hyrë duke filluar nga viti 2013 dhe po vazhdon, ka të bëjë me atë që është një ndërgjegjësim kolektiv për të cilën që të gjithë njerëzit që kanë nevojë për ndihmë do të gjejnë përgjigjen. Ajo nga pyetja që ju bëni, ju do të merrni dhe përgjigje. Sidomos, ajo që ju duhet të kuptoni dhe që do të hyjë është që ne gjithka e transformojnë sepse e keni fuqin në brëndësi të vetës tonë. Pra, në qofë se ju doni të ndryshoni, ne duhet të lidheni me vetën tonë dhe mjaft vëtë gishtin këtë të tjerët, mjaft e dhatë vlerën këtë të tjerët, sepse ne që të gjithë kemi vlerë, ne kemi lindur për të jetuar këtë jetë, leta jetojmë atë. Ju që jeni këtu, jeni të bekuar. Pranojni këtë mrekulli dhe jetoni me këtë bekim çdo ditë se nuk jeni pa qëllim këtu. Tjetër, ne do të fillojmë të ndryshojmë zakonet, ne do të fillojmë të ndryshojmë sjelljet, varësit, mendimet, fjalët tona, sepse që të gjitha kuptoni janë energji. Pra, në qoftë se ne kemi jetuar në pavetëdije dhe se kishim ide, sepse çdo gjë e bëni me mendjen, të kuptoni që mendja jonë na shërben për të komunikuar, për atë që ne ndjejmë, për atë që ne ndjejmë gjatë ditës, kudo që jemi, për të kuptuar, për ta njohur atë dhe për të nxjerrë mësimet e saj, pse ndodhi me mua, çfarë ndodhi me ty gjatë ditës, me qëllim që këto gjëra të mos i bllokojmë, por t'i njohim, të falim vetën nëse kemi bërë gabim, se jemi njerëz dhe bëjmë gabime, të falim vetë të tjerët se dhe ata janë njerëz dhe ata bëjnë gabime, me qëllim që të lirohemi prej tyre dhe ndërkohë të japim, të hapim zemrën, të veprojmë jo më me mendje direkt me shpatë për të kthyer përgjigje pa dëgjuar mirë se çfarë do thuhet, sepse është ajo që, okay, të mbroj vetën, por në të qetësojmë veten dhe mbi të gjitha ne duhet të ndryshojmë me qëllim që duke arritur në këto gjëra që po flas, ne do të arrim në gëzim, ne do të arrim në jetë pa stres dhe mbi të gjitha ne do të jemi të liruar nga gjëra që na pengojnë dhe me një jetë të qëndrueshme. Pra ne do të largojmë vetmin, ne do të largojmë nga të që ne jemi pa fat. Përkundrazi, ne do të arrim të realizojmë ëndrat tona dhe nuk ka rëndësi mosha, a je moshë mbi 25 vjeç e lartë, çfarë do lloj moshi që të keni, jeta juaj është me të vërtetë me vlerë, sepse që të gjithë në këtë jetë kemi të drejtë të jetojmë dhe çdo gjë ekziston për mua dhe për ju. Ajo që duhet të kuptoni është që unë duke treguar këto në shenja, të kuptoni që ne do të arrim në ndërgjegjen tonë. Ne do të arrim që do të izolojni, por dhe do të trishtojni. Dhe duke ndryshuar zakonet, ne do të arrim të përmbushim veten tonë. Ne kemi energji transformuese të realitetit tonë dhe këte kemi në brëndësi. Pra, duke filluar nga ky moment, për të gjithë ju që jeni në fillim,
apo shpirti ju ka sjell këtu dhe është nuk është koincidencë, është ju ndihmojni sepse ju keni kërkuar ndihmë dhe nuk jeni pa qëllim këtu, por ndërkohë dhe për ju që jeni në rritje apo dhe në transformimin tuaj për të arritur në veten tuaj të lartë, për të hapur më në fund, për të ndjerë apo dhe për të lidhur akoma dhe më shumë me flakën tuaj, të jeni të sigurt që ne e kemi këtë transformim që të jetë, sepse ne kemi lindur me këtë fuqi dhe kjo zemra, zemra që na mban në 24 në orë në jetë, kjo zemër, kjo ajër që ne marim nga kjo univers i boqëm, sepse pa ajër ne nuk do të jetonim, pa ujë nuk do të jetonim, pa tokën mëmë ku ne ecim nuk do të jetonim, po edhe pa emocione, pra kur them emocione ka të bëj uji, zjarri, toka edhe ajri. Që të katra ne jemi të lidhur si qenje njerëzore dhe prandaj jetojmë në tokë. Kjo tokë i ka të gjitha dhe është krijuar. Tani ajo që ne do të kalojmë, pra në qofë se kërkoni të ndryshoni dhe jeni gati për të ju do të ndryshoni, askush nuk ju prek lirin e vullnetit të shpirtit, jeni ju që do të lini atë që ju kemi mësuar nga të tjerët, dhe ndërkohë duke u lidhur me veten tuaj, ne jemi qenje njerëzore që transformojmë energjinë. Dhe si ta kuptoni, ne nga shekuj në shekuj ne jemi zhvilluar. Pra ne jemi më mirë se prindrit tanë, fëmijët tanë janë më mirë se ne, jo nga ana materiale, jo lutem, nga ana e energjisë. Pra gjërat po vinë në mënyrë të lehtë për ne. Pse? Sepse njerëzit janë krijuar për të komunikuar me njëri tjetrin, për të qenë në dashuri me njëri tjetrin, për në dashuri pa nevoj, jo në dashuri në nevoj, dhe ndërkohë duke ndihmuar njëri tjetrin. Ky është qëllimi që ne jemi si qenje njerëzore. Ne komunikojmë me atë që ndjejmë, ne komunikojmë me fjalë. Pra, në qofë se ne ndjenjat i kemi në bashkë të frikës, ne do të komunikojmë, po në bashkë të reagimit me frikë. Pra, që do të thotë, kur ti kritikon dika, kur ti gjikon dika, kur ti meresh me tashe teme, kur ti nuk të regon të vërtetën, kur ti manipulon, të jeni të sigur që ju jeni të lënduar, ju jeni të lënduar sepse ju keni, pra që kur ju rritët nga mosha që filluat, pra mosha 7-7 vjeçë që fillon që të njemi në botën, ne fillojmë të mësojmë gjërat ashtu si bota e jashme na kërkon ne, qofshin edhe brenda në familjen tonë. Unë nuk dua të tregoj që prindit kanë qenë jo të dashur me ne, por ato nuk kanë ditur të japin dashurin sepse nuk e kanë marrë për vete. Pra ishte roli viktim. Për ata, në atë kohë jeta e tyre ishte okej. Për ne jo. Pse? Sepse ne kemi energji tjetër. Universi lëviz nga viti në vit ndryshon. Ne si qenje njerëzore ndryshon. Unë nuk jam as 20, as 40, por tani jam 60 vjet. Sigurisht energjia ime është në rritje, energjia ime tani është në ndryshim, sepse unë po ju jap 9 zakone thelbësore për të cilën mua më ndryshuan, dhe këtë energji që kam sot nuk e kam pasur as ku isha e re. Pra unë kam rilindur, a doni të rilindni, është me të vërtet në qofë se ju indishni këto zakone. Dhe e para që ju duhet të filloni të përdoni është të qëndroni optimist edhe atëre kur ka pengesa. Pra, kuptoni që në qofë se ne do të jemi optimist dhe duke kërkuar, pra ajo që ne na bën optimist gjatë, jemi të vëmendshëm duke jetuar me momentin prezent dhe duke jetuar me atë se çfarë na bën ne optimist dhe duke vazhduar edhe për gjërat e vogla që ne na kënaq dhe duke dërguar gjithmonë energji optimiste që çdo gjë punon për ju, të jeni të sigurt që ne do të tërheqim këto energji. Pra, në qofë se ju planoni të ndihni shpirtin tuaj, shpirti juaj është ajo që do t'ju japi dhe do t'ju bëj që të përfaqësoni optimizmin. Pra, një nga mënyrat e kësaj është që të mbani një ditar minjoje
dhe të jeni mirënjohës për gjithçka që ju keni. Duke filluar nga ky moment, nuk ka rëndësi se çfarë situate jeni, se si jeni, të jeni mirënjohës që keni çati, të jeni mirënjohës që keni ujë, të jeni mirënjohës që merrni frymë, të jeni mirënjohës për gjithçka që ju keni dhe duke mbajtur çdo ditë për atë që ju bën të kënaqur. Mbajni kush ju kënaqur gjatë ditës, sepse gjatë ditës ne mund të kemi vështirësi, ne mund të ndjehemi jo mirë, herë të trishtuar. Po kush të bën ty, sepse ne nuk dorim gjithkohon të trishtuar. Kush të bën ty që të ndjehesh mirë? Për atë mbaj shënim, vendiqe këtë dhe jep optimizëm edhe atëre kur ti nuk ndjehesh mirë, dhe atëre kur ti në moment vërtet nuk ndjehesh mirë, të thuash vetes që dhe kjo do të kaloj, dhe do të kaloj, sepse mendoni, ne jemi që fëmijë dhe deri tani që jeni duke ndjekur këto video, sa shumë kemi kaluar në jetën tonë, sa shumë jemi lodhur, sa shumë jemi rrobtuar, sa shumë emocione kemi kaluar, ne nuk kemi ditur si ti përpunonim ato, po tani ju i dini, një nga mënyrat është qëndroni optimist, edhe atëre kur ka pengesa dhe vështirësi, qëndroni optimist. Mantra dhe kjo do të kaloj. Çdo ditë, mos e lini nëse mendja ju merr se jeni në fillim. Okej, mos e kritiko mendjen se është vetja jote, por jepi mirësi dhe tuaj vetes. Okej, mendja ime, unë të dua ty se ti më mbrojtë dikur, por tani unë do të ndjek shpirtin dhe kjo do të kaloj. Pra mantrat, pra qëndroni optimist dhe kjo do të kaloj. Dhe vërtet do të kaloj. Sigurisht gjatë procesit do të kaloni vështirësi, do të kaloni herë mirë, herë jo mirë, por janë që të gjitha të pranoni dhe të qëndroni optimist se po punon për ju. Ka më mirë, ka më shkurt, pra çfarë do lloj që të kaloni, çfarë do lloj që të ndjeni, nuk keni pse keni frikë, se frikën e sjell mendja. Është e programuar, ne jemi të kondicionuar, ne jemi të kontrolluar që fëmijë e deri më sot. Tani ju po pranoni zakonin, qëndroni optimist. E para, e dyta, ne do të lidhemi për të larguar vetminë dhe për të larguar atë që nuk jemi në fakt. Ne jemi qenë njerëzore, ne duhet të krijojmë lidhje me marrëdhëniet. Ne kemi shoqërinë tonë, ne kemi, ndoshta kemi pas shoqe të ngushtë, fëmijëri, ndoshta po ashtu të dashurit tanë, familjen tonë, motrën tonë, apo vëllezrit, apo më të tash, për të cilën në këtë kohë ne kemi dhe telefonat. Edhe në qoftë se jemi në largësi ne të komunikojmë dhe ajo që është jo vetëm që të rrisim, pra të lidhemi mirë me marrëdhëniet tona, sepse jeta është e shkurtër për të qenë të ndarë, dhe tjetër që të kuptoni, ne nuk jemi robot, ne jemi njerëz dhe ne kemi lindur që të komunikojmë. Kujtoni vetes tuaj, fëmijë si dikur. Ajo që ju jeni ndarë është bota e materjes, ajo që bëj, mësoni, kujtoni dhe mbani mend, ne nuk do marrim gjë me vete, jeta është e shkurtër, asgjë nuk do marrim me vete, biles edhe fëmija im, atë që kam krijuar unë, nuk e do, mor, nuk e do, sepse ka jetën e vetë, do të krijoj atë që ai në këtë univers të bollshëm ka bollëk, ka çdo gjë, jo vetëm nga ana materiale, po nga ana e gjithanshme, pra ka ajo që kërkohet nga ne të lidhemi dhe biles edhe me njerëz që ne nuk i njohim, duke i ftuar për një kafe, kjo na bën që ne të lidhemi për të krijuar ngrohtësinë, për të larguar vetminë, sepse vetmia është bota e jetës së përditshme, ngutje, sa harrojmë dhe fëmijët tanë. Prandaj, kjo është që ne të fillojmë, të punojmë për të jetuar, por jo të jetojmë duke punuar dhe të lidhemi me marrëdhënie për të cilat na japin, pra na largojnë nga vetmia, na lidhin së bashku duke ftuar njëri tjetrin. Kjo nuk do të bëhet çdo ditë, por fillojeni ju dhe të jeni të sigurt që kjo do t'i largoj nga vetmia dhe jeta do të bëhet edhe më e bukur. Tjetër është
ne duhet të lëvizim, ne duhet të bëjmë ushtrime. Një nga mënyrat e mrekullueshme për të arritur në miqenjen, jo vetëm të trupit ton, pra të pjesët kuantike të organeve tona, por edhe të mendjes ton, janë ushtrimet. Është një mrekulli që ju të lidheni me natyrën dhe ta vazhdoni këtë. Nuk është e tënë nëse keni mundësi çdo ditë, a mundeni çdo ditë. Nëse nuk keni mundësi, gjeni kohën dhe lidhuni me natyrën. Unë për veten time mund t'ju them që unë nuk mund të gënjej se nuk më gënjen shpirti me përjashtim të tani në këtë kohë unë do dalë sepse është dita e gjatë dhe sidomos mëngjezi që gdihet erët. Në dimër është e vërtet që e ndjek të shtunave dhe të djelave se janë pushim sepse nata është shumë e gjatë, por dalë dhe gjatë ditës. Qoftë atë që bëj është që kur ju bëni ecje, po ecje të shkurtër, nuk ka rëndësi hapa, se shumica kujtojnë se duke bërë hapa 10.000 apo 8.000, disa e bëjnë që të arrin të marrin diçka materiale dhe kujtojnë se ju ndihmon, sigurisht ju ndihmon, por gjëja më e shpejt për ju është të ecni shkurt, por shpejt. Pse? Se zemra thit dhe pompon dhe jepni zemrës që të pompon. Çfarë bën në moment që zemra juaj pompon, është që ju lëviz qelizat, pra ju liron blokadat dhe kjo është bukuria që ne të krijojmë të hapim energjinë tonë. Pra, jo vetëm që kjo të bëhet në mënyrë të rregullt, nuk është e tënë të rini me orë të tëra me ushtrime, si që fillojnë disa, fillojnë fitness, për një javë se duan të dobësohen dhe e lënë. Ju, çfarë dolloj që të bëni, ju do të lëvizni trupin, a me yoga, 2-3 ushtrime, 30-40 sekonda, asgjë, çdo ditë, nga pak, një ushtrim, 2 ushtrime, 3 ushtrime, në mëngjes, ose të dilni në natyrë, edhe ta lëvizni trupin, kur zjojni nga gjumi, ju jeni të ngurtë, ju hapni, sa hapet zemra, hapni, edhe do ta ndjeni, se sa i ngurtë është trupi. Pra lëvizni trupin dhe kjo ju përmison shëndetin tuaj dhe kjo ju përmison edhe hormonet ju kënaqen. Kur dilni në natyrë ju ndjeni. Pra ju hormonet e lumturisë vinë ke ju. Pra lidhuni me natyrën, lidhuni me ushtrimet, çdo ditë nga pak, ashtu si ju e keni mundësinë, por lidhuni. Tjetër, e katërta, qartësia e mendjes. Me qëllim që të vetë dijesojeni, dhe kjo bën që një nga format është dhe meditimi i vetë dijes tonë, i ndërgjegjësimit tonë. Kjo ka të bëj që ne të ulemi 5-10 minuta, duke ndjerë këmbët tona, nuk ka rëndësi dhe kështu si jam unë, duke ndjerë këmbët tona në tokë, pra ti ndjenë, mbyllim sytë, ti ndjenë. Le të marim frymëmarrje, keni metodën 6-7-8, për të cilën duke e praktikuar 10 minuta, 5 minuta, 10 minuta, ju do të krijoni që ti jepni qetësi mendjes tuaj. Mendja juaj qetësohet dhe me meditim duke thjesht duke mbyllur sytë dhe duke relaksuar çdo pjesë të trupit tuaj, duke arritur deri në atë që trupi tuaj të jetë në ajër. Pra çfarë do të thotë? Relax. Mos e shëngoni trupin, relax në fytyrë, në krah, në këmbë, në trup, në çdo pjesë të organit tuaj. Pra kjo ju bën që edhe ju me 5-10 minuta të qetësoni mendjen. Tjetër mënyrë është, nëse ju jeni në meditim të ulur, për të qetësuar mendjen tuaj, dhe keni dëgjuar që meditimi ju ndihmon, është një ndihmues transformues i energjisë, por për të qetësuar mendjen. Por nëse ju jeni me stres e me jo i qetë kështu, ju nuk mund të uleni të meditoni për të arritur se ju jeni me stres. Çfarë do të bëni? Ju të bëni diçka që me të vërtetë në momentin që jeni të ngarkuar, shipni diçka ose dilni në natyrë me qëllim që të shkarkosh këtë stres, këtë paqartësi. Dhe në momentin kur ju filloni të lidheni, pra të ndjeni vetën, të qetësoni në moment, hyni 5-10 minuta duke krijuar atë që çfarë dolloj që të vinë në mendje, lëreni të vi. Atë vjen se në moment, do më vi djali nga shkolla dhe pse fillova tani ose çfarë do gatuaj ose çfarë ju vjen.
larim të vinë dhe larimi si re të kalojnë me qëllim duke filluar 2 herë në ditë 49 ditë, pra 2 herë në ditë 49 ditë ose 1 herë në ditë 98 ditë, nuk kanë asgjë duke vazhduar çdo ditë, ju do të arrini në atë që do të lidheni me veten tuaj. Në momentin që ju lideni me veten tuaj, të jeni të sigurt që ju keni qetësuar mendjen dhe duke qetësuar mendjen ju do të jetoni në momentin prezent. Duke filluar të jetoni në momentin prezent, ju filloni të arrini në veten tuaj, pra energjia juaj fillon sepse ju lideni me brëndësinë tuaj. Pra, kur ju lideni me shpirtin tuaj, ju jetoni në momentin prezent. Kjo është metoda e meditimit, ka të shtatet të frymarrjes, metoda e që ju tregova, por keni dhe mënyra tuaja, sepse që të gjithë ju e dini se çfarë bëni, sepse jeni unik. Por këtë unë po e tregoj sepse e kam kryer vetë dhe këto po ju tregoj. Megjithatë, jeni ju që vendosni për të ndryshuar. Këto janë disa nga zakonet që ju duhet të ndryshoni. Unë ju motivoj, por unë nuk ju ndryshoj. Ajo që ju do të ndryshoni është ku ju i dorëzojni shpirtit dhe bëni gjërat jo me detyrim, por me kënaqësi. Tjetër është, duke qetësuar këtë, ju shkëputeni nga të se çfarë keni kaluar, që nuk na intereson më, se çfarë kaloi nuk na duhet më, por ndërkohë edhe se çfarë do vi të ardhmen. Ne nuk e dim, ajo që do t'jetojmë sot do na çojë nesër. Tjetër filloni të, me të vërtet e pesta, të rizbuloni gëzimin tuaj. Gjatë kohës që çfarë do lloj që keni në jetën tuaj, a jeni duke ndjekur shpirtin tuaj, a jeni në fillim, të planoni që ju jeni dhe keni vlerë dhe të jetoni jetën sepse ju meni frymë. Dhe nuk ka rëndësi se si ndjesh në moment. Ju të pranoni që jeni me vlerë dhe keni. Ju keni vlerë dhe është në brëndësi tuaj. Ju e keni këtë vlerë dhe të gjeni kush të kënaqë ty. Në qofë se ti kënaqësh me shëtitje në natyrë, vazhdoje. Në qofë se ti kënaqësh me duke parë pikturë ose duke bërë pikturë, vazhdoje. Në qofë se ti kënaqësh duke dëgjuar muzikë, vazhdoje. Në qofë se ti kënaqësh duke ndjerë meditim, vazhdoje. Në qofë se ti kënaqësh duke bërë ushtrime, vazhdoje. Apo duke gatuar hobi që ju keni, pasioni që ju keni, atë që ju ndjeni dhe dëshironi të bëni, ju ta ndishni atë. Pse? Sepse kjo është ajo që ju e keni këtë mrekulli, që të gjithë keni një hobi, që të gjithë keni atë që ju keni dhe që sidomos që e keni pas, që fëmi, ta ndishni tani, pra fillojni, ndiqeni gëzimin tuaj. Kush ju kënaq ju, ta ndishni atë. Tjetër, ne nuk duhet të japim vetes shumë atë, pra, të flasim vetes me butësi, jo ta kritikojmë, jo ta gjykojmë se zëri brendshëm, po të japim dëmshurisë. Ne jemi të dashur, ne duhet ta duam veten tonë dhe kjo është që ne duhet të pranojmë veten si ne jemi. Ne jemi dashuri, ne kemi lindur me këtë dashuri, sepse kemi lindur në këtë jetë për të jetuar. Ne e kemi dashurin të lindur dhe kjo është zemra jonë. Prandaj, duke bërë vetë pranimin tonë, duke pranuar të meta tona, sepse ne jemi njerëz dhe bëjmë gabime, dhe nga gabimet ne mësojmë, pra ta falim vetën se shërojmi, por ndërkohë të falim vetë të tjerët se lirojmi, sepse vetë të tjerët janë të lënduar ashtu si ne, me qëllim që ne të lirojmi. Pra ne të dërgojmë energji optimiste tek ata, sepse ne lirojmi, dhe jo vetëm tek ata, por dhe të vetë pranojmë vetën si ne jemi. Pra kjo do të na bëj që ne të zvoglojmë ndjenjën e vetmisë, ta pranojmë vetën si ne jemi, me të meta dhe me gabime. Gabimet na mësojnë që të mos i përsërisim, të meta do të mirat do të na drejtojnë për atë që ne kemi në brëndësi një mrekulli, është thirrja, është pasioni, është talenti që ne kemi të lindur. Nuk ka rëndësi se si dhe kur do të vi ke ju. Kur ju jetoni jetën
në dëmshuri, të jeni të sigur dhe këtë dëmshuri e jep një vetë të tjerët, njërë në vetën tuaj, pas ta ju dhe të kuptoni që jeni dhe përret dhe më gjarë. Tjetër, ne duhet të kënaqemi me sukseset e vogla. Gjatë kohës se jetës tonë, ne nuk kemi që kalojmë vetëm vështirësi, ne kemi edhe gjërat të mira. Atere, këto gjërat të vogla për të cilat ne na kënaqim, leti festojmë këto gjëra dhe kjo është që ne duke jetuar me qëllim, duke jetuar me vërtetësi e bukurinë e jetës, duke piketuar këto gjëra për të cilat ne na japim, pra na bëjnë që ne të vazhdojmë në rrugën e suksesit, për atë që ju e ndjeni që po hecni, po vazhdoni, keni një ndryshim, ti pranoni dhe kjo është bukuria që ju motivojni dhe ju inkurajon për të vazhduar pra rrugën e suksesit edhe në gjërat të vogla për të cilat hapasapi do ju qoj në bukurin e suksesit dhe për të larguar jo vetëm vetmin, por edhe që të kuptoni që ju jeni me fap. Tjetër e gjitha kjo bëhet për të arritur në mirëqenien tonë dhe ne do të arrim, ju që jeni duke dëgjuar këto video, do të arrini. Tjetër, ne duhet të kemi kujdes me ushqimet, nga ana pra t'japim ushqim të shëndetshëm trupit ton, sepse duke i dhënë trup ushqim të shëndetshëm trupit, kemi edhe një mendje të shëndetshme. Dhe mbi të gjitha, ajo që ne të kuptojmë është, kur ne ham letas, ne do të jemi edhe të letë. Kur ne ham rënd, ne do të jemi të rënd, dhe kjo ne na bën melankoli, sepse kur vazhdojmë të ham rënd, dar pa e kuptuar, a pasapi, vjen edhe rritja në peshë, sepse ne nuk ndjejmë, pra se qfar, duke mos e kuptuar, se duke ngrënë si robot, pra duke ngrënë, kur trupi, ne nuk e ndjejmë se i bëjmë në mënyrë automat, pilot, pra e dim që duhet të ham, dhe ham, ose edhe në moment duke parë televizor, apo në thetash, dhe pa e kuptuar, ne nuk e ndjejmë se qfar i japim trupit. Ndërko, kur trupi të regon, nëse i shumica e keni ndjerë, kur hani rëndshëm, e ndjeni që trupi do t'ju shqojë ndoshta për të nxjerë, ose ndjeni shqetësime, ose stomaku i djeket të tjera. Kjo është ju anjërën ndoshta, kujdes në ushqimet, sepse njerëzit për përfitime, përdorin kimikate për të rritur prodhimin dhe harrojnë që këta njerëz, jo vetëm që po elmojnë fëmijët e tyre, por po dëmtojnë edhe universin, sepse kjo lloj energjie po shkon në çdo shtëpi dhe po sëmund njerëzit dhe duke sëmund njerëzit dhe duke përdorur po kështu nga ana e përfitimeve, më shumë hipoteka, më shumë spitale, nuk bën që tjetër vetëse atë të rreqim. Pra në këtë rast, kujdes me ushqimet, trupi juaj ju tregon, në qoftë se ju jetoni në momentin prezencë, dhe kjo ju bën që ju duke ngrënë letas, do të jeni dhe letas. Kjo nuk fillon direkt, sepse mendoni si jeni mësuar, po hapasapi, mërë po në qoftë se e paksoni një kafshat në ditë, bukën, një kafshat çdo ditë, më pak, të jeni të sigur, një lugë më pak, të jeni të sigur që hapasapi, organizmi juaj do të mësohet, dhe tjetër, i vini res, kur hani, në qoftë se ndjeni, sidomos ju që jeni në proces, në qoftë se keni probleme në zorët e barkut, do të thotë kujdes, se ndoshta keni ngrë një ushqim që nuk ja u do trupi juaj, apo i ka kaluar data, jini të vëmendshëm, hani i shëndetshëm, fruta, perime dhe pini 2 litra ujë apo çaj të ftohtë apo çfarë ju doni, vetëm përdorini këto gjëra. Me qëllim që të jeni të miqen dhe të jeni në energji dhe vital me trupin tuaj dhe të eliminoni dhe, atë që, pra, që jeni vetmuar apo edhe pafat e të tjera. Tjetër, ndoshta shumë nga ju kërkoni, pra edhe pse
kemi probleme të ndryshme apo si ndjenje të tjera, ndoshta kërkoni ndihmë profesionale. Në qoftë se ju kërkoni, bëni pyetje dhe kërkoni ndihmë, ju mund ta kërkoni edhe tek njerëzit. Pra, ndoshta nuk keni të mjaftueshëm me familjen tuaj apo me të afërmit tuaj për të ndarë atë që ju ndjeni, ndoshta ju të kërkoni me atë çfarë ju po ndjeni, të kërkoni ndihmë dhe të jeni të sigurt që ju këtë ndihmë profesionale do ta merrni. A në përmjet videove, apo në përmjet ndoshta në vëndi ku jetoni, keni dëgjuar që ka gjëra që ju ndimojnë ju, terapi, apo në tetash, apo njerës, shpirtëror të cilën kanë hapur bizneset e tyre, qoftë edhe në, pra, në vëndin tuaj të tjera, apo edhe në përmjet internetit e të gjitha, të jeni të sigur, kur ju kërkoni dhe i dorëzojni dhe filloni të ndryshoni zakonet tuaja, mendimet tuaja, sjelljet tuaja, varësit tuaja, apo pra gjithçka që keni marrë nga të tjerët dhe filloni të ndryshoni me ato që ju sjellin ju kënaqësi, të jeni të sigurt që ju do të ndryshoni. Pra, në qoftë se ju ndryshoni këto dhe ndihni këto nën zakone thelbësore, të jeni të sigurt që ju do të arrini në bukurinë e jetës dhe jo vetëm që ju do të largoni vetmin, por ju do të jeni shpirtra akoma më vefat dhe të gjithë ju që ndiqni videot e mia, ju nuk jeni pa qëllim këtu, ju jeni pioner, sepse ju keni qenë shpirtëror, që kur keni lindur, ju keni qenë gjithmonë, keni ndihmuar njerëzit, dhe tani për të arritur në veten tuaj, ju duhet të lidhni dhe të doni veten tuaj. Nuk ka rëndësi se sa i lënduar je, nuk ka rëndësi se sa probleme ke, ajo që ka rëndësi për ju është të filloni të doni veten, por që të doni veten, ju duhet të lidheni me veten tuaj. Pra mjaft pat ato vlerën tuaj tek të tjerat. Ju keni vlerë, e keni, ju keni lindur me vlerë dhe është kjo zemër, është ky qip që ju meni nga, që kur keni lindur është djatlindja juaj, është dita juaj e bekuar që keni lindur në këtë tokë për të jetuar si qenje njerëzore. Ne jemi qenje njerëzore që të gjithë të lidur me njëri tjetrin, të krijuar njësoj, unë shikoj, ju shikoni, unë dëgjoj, ju dëgjoni, unë nuhas, ju nuhasni, unë shioj, ju shioni, unë prek, ju prekni, unë ndjej dhe ju ndjeni. Ajo që ne na ka rëbëtuar që jetën e parë ndihemi të vetmuar dhe pa fat, ne punoni me 5 shisat, ndërsa tani në këtë kohë që është një evolucion, që doni apo nuk doni kjo dritë ujnore, po shko në çdo shtëpi, dhe mos ju vi çudi që ndjeni të trullosur ose mendje të ngarkuar që nuk e kuptoni se çfarë po ndodh, nuk po e kuptoni se pse po ndodh, jeni të sigurt që drita ujnore, revolucioni i ndërgjegjësimit të lartë shpirtëror, ora kozmike e ndryshimit të qenies njerëzore ka ardhur. Ne jemi në shekull 21 që do të thotë pranoni apo nuk pranoni, janë dy rrugë, ose ju do të buani, sepse atë dini dhe atë do të rini, ose ju duke ndjerë që nuk ndjeni mirë, do të pranoni të doni veten tuaj me qëllim që të ndryshoni duke ndjekur këto zakone thelbësore për të cilat në qoftë se ju kërkoni të ndryshoni, ju do të ndryshoni. Ndryshe e vetmja gjë, doni apo nuk doni, revolucioni i qenies shpirtërore do të vazhdoj dhe do të vazhdoj dhe ka filluar ky vit edhe 24 vite me radhë do të vazhdoj hap pas hapi se ka hyrë planeti Pluto që është me numri 10 dhe është planeti i transformimit, vdekje, rilindje, transformim, rilindje. Pra, ne do të, sidomos të generacës tonë, të viteve 50, 60, 70, 80, 90 deri në 2000, pra të shekullit 20, sepse ne kemi bagazhe, kemi besime kufizuese, si turp, frika, gjelozia, apo zemërimi, apo urrejtje, apo më të tash të gjitha këto, sepse pra duke qëndruar në rolin e viktim, dhe sidomos duke u marrë me thashëteme, me gënjeshtra, me pavërtetësi, me manipulime, me korrupsione, gjithçka këto gjëra do të ndryshojnë në çdo aspekt, jo vetëm nga ana e sistemit, sepse dhe sistemi do të ndryshojë duke filluar nga drejtësia,
nga pushteti, qeveritë e të tjera, nga institucione, shkolla, kudo, por edhe ne si qenie njerëzore. Është e drejta juaj, nëse doni të ndryshoni, do të ndryshoni. Nëse nuk zgjidhni, janë dy rrugë, vuajtje dhe do të vuani dhe do të vdisni pa e kuptuar pse po vuani dhe vazhdoni të merrni ilaçe dhe nuk jetoni, po mbijetoni, ose do të planoni ndryshimet duke arritur në vetëdijesimin pse gjërat po ndodhin me ju dhe duke planuar që të lidheni me shpirtin tuaj me këto nëntë zakone, ti ndryshoni dhe ti ktheni në të tuaja, ju hap pas hapi, nuk do të arri për njerë, po ti jeni të sigur që do të keni jetën akoma më të bukur dhe më të lumtur që doja bëni wow, paska dhe një mënyrë për të jetuar jetën të lumtur, në paqe, në dashuri, në harmoni, në lumturi, në mirënjohje dhe mbi të gjitha një jetë pa stres, dhe pse jetoni në këtë realitet do të keni jetën akoma më të bukur, sepse ju do të doni veten, dashuri pa kushte, është dashuria ynore, keni një dëmshuri për vete dhe për gjithçka që jeton në këtë univers. Pra, ju doni veten, doni përret, do të rregulloni marrëdhëniet edhe kudo, dhe do të shkëlqeni këtë dritë edhe më tutje. Dhe me mua, mirupafshim, deri në video tjetër. Faleminderit.